diskutime që nuk ka vjetë. Edhe më efikas. Udo për në qytet është më i padukshëm. Deri kartash ka një shprehje të jashtëzakonshme, një gazetar që edhe ti e ke shumë qejf italian, meqense citove, un po them po e kujtoj atë Demetro Volčić. Ai kur fliste për mafjen bullgare, ai në vitet 90, ai ngjan se flet për banditët e sotëm shqiptar, të cilët duket se kur ecin në rrugë e kanë të shkruar këtu, unë jam bandit, unë kam bërë. Në fillim viteve 90 do shfaqeshim me makina luksoze, me 4-5 makina bodyguardesh, me bodyguard, duke ditë gjithë që ishin kriminalët e qytetit dhe askush si prekte. Po Bullgaria ishte duke pas. Vite më pas ata vranë njëri tjetrin. I njëti skenar me pak vonesë. Mirë, po shteti kushtu, sa da njëri tjetër mund të vazhdojnë të vrasin. Atëre, po ju jap një informacion. Dhe deklaratën informacion. E zotit, një informacion. Dhe deklaratën e zotit Luhu nuk e shikoj të shkëputur nga jo që pritet të ndodhë. Qofte dhe vizitën, sinjale dhe mesaj që a i bërit në zyrën e ministrit Gjafa, kam përshtypjen se në tre javë është e treta që po ndodhë një gjë e tillë. Besoj se është çështje ditësh dhe është mbyllur një marrëveshje për një mision të FBI-t që vjen instalohet pranë zyrës së Ministrit të Brendshëm. Do vi misioni i FBI-t? I FBI-t është mbyllur. Me këto merr me kriminalët apo politikanët? Më fal. Do të asistoj Ministrinë e Brendshme shqiptare në luftë kundër krimit të organizuar. Domethënë dhe policët duhet i marrim amerikanë, se s'kemi. Blendi,